Mesazhe, pra mesazhe, janë thjesht mesazhe, po? Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në rastin e parë kanë dhënë një mesazh të fortë për mua, Berishës dhe Metës, në rastin konkret e kanë dhënë Ramës, në rastin Doshit. Do të ndalem sepse duhet të sqarojmë këtë nën seksionin 70 tërthejnë. Po? Që të jetë i qartë edhe publiku. Po? Unë jam interesuar sot të kolegët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës që më shpjegojnë çfarë është 70 tërthejnë. Po? Atë, 70-31. Ajo që lexojmë ne atje korrupsion. Po? Në rastin konkret sepse është nën seksion, duhet të theksoj nën seksion, nuk kupton. Në rast se Shtetet e Bashkuara janë duke bërë një reform ose po mbështesin një reform në një vend demokratik ose në demokraci dhe nëse një zyrtar vendas ose politikan vendas lokal i kundërvijet kësaj reforme, kjo nuk kuptohet akt korrupsioni. Pra nuk është korrupsion me para. Është korrupsion. E kuptoj te rasti Lolla sepse Luja e kishte dhe e kishte akuzuar edhe publikisht. Nuk e doshi çive ka doshur reformën drejtësi. Do stop, pikërisht pra. Po. Në të dyja rastet është bërë kjo gjë. Është nënkuptuar për rastin te ty e tha qartë mos e duri Lu, për rastin Lalla tha që ishte njeriu që u bë haptazi, barrierë dhe pengesë e reformës për drejtësi. Ato të tjerat pastaj mbrapa janë garnitur. Po. Në rastin e zotit Doshi është në njëta gjë. Por çfarë ndodh? Nëse i rikujtojmë ngjarjet, në të gjitha rastet që është kërkuar vota e Doshit pro interesave amerikane, për ironinë e fatit është që Doshi ka votuar pro atyre. Po. Rasti i parë, nëse kujtohen armët kimike. Po. Doshi ka qenë, ka shkuar në Kongresin Amerikan në atë kohë, ka dalë në zërin e Amerikës dhe ka bërë deklaratë publike haptazi, ka thënë kryeministrit Rama në atë kohë që ne duhet i pranojmë armët kimike dhe zbatojmë orientimin e Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Në rastin e dytë ku ka qenë? Po. Rasti i dytë, nëse mbam mend, është reforma për drejtësisht ligji për vetë.